Kreu i AstraZenecës ka mbrojtur kompaninë farmaceutike në lidhje me kritikat për sa i përket vonesës së shpërndarjes së dozave të vaksinave anti-Covid në Bashkimin Evropian. Për këtë dhe për tjera çështje kam Suadën, është Suada Mehmetaj në redaksi. Suada, përshëndes. Përshëndetje Aida, po në fakt ditën e sotme ka reaguar edhe kreu i AstraZenecës në lidhje me akuzat e ngritura ditën e gjeshme nga Komisioni Europian për vonesat në shpërndarjen e vaksinave anti-Covid dhe deri në një farforme edhe dhënien jo të sasive dhe dozave të duhura të porositura nga Bashkimi Europian. Kreu i AstraZenecës ka deklaruar se pavarësisht se Bashkimi Evropian përbën vetëm 5% të popullsisë së botës, brenda shkurtit ata do të arrijnë të kenë 17% të dozave totale të prodhuara nga kjo kompani, që do thotë se ata po bëjnë të pamunduren që të arrijnë, le të themi, të sigurojnë edhe dozat e kërkuara nga kontratat paraprake me Bashkimin Evropian. Ditën e gjeshme, komisionerja për shëndetësinë, Stella Kyriakides, deri diku paralajmëroi vendosjen e masave më të ashpra, le të themi, për eksportimin e dozave anti-Covid, të vaksinave anti-Covid jashtë vendeve të jashtë Bashkimit Evropian, në qoftë se kompaninë nuk do të arrinin të plotësonin, le të themi, dozat e parashikuara në bazë të kontratave të tyre me Bashkimin Evropian. Këto gjëra, po, le të themi, kjo ka siguru ka shkaktuar pasiguri edhe për mënyrën se si do të ndiqet në javët në vijim, le të themi, vaksinimi në Bashkimin Evropian. Por ka treguar edhe një herë që vetë kompania britanike është e gatshme që të zgjidh, le të themi, të mos marrveshje dhe të qetësoj deri diku ujrat me Bashkimin Evropian. Ndërkohë për sa i përket shifrave, çfarë mund të veçojmë, çfarë po ndodh? Ne përmendëm pak rastin e Anglisë, por ku ka situatë tjetër alarmante? Deri tani, Aida, të paktën sipas të dhënave të fundit të Universitetit Johns Hopkins në mbar botën ka të kaluar 100 milion numri të infektuarve me COVID-19, që është një shifër të jetë lartë, le themi, përbën 1.3% të popullsisë së botës dhe është më e frikshme vetë fakti që kohët e fundit, për shkak edhe të varianteve të reja të cilat janë përhapur, COVID-19 po përhapet me shpejtësi. Që do thotë se tani më, njëjtë si në fillimet e pandemisë, të gjithë njerëzit kanë nevojë të respektojnë masat dhe të ruajnë, le të themi, derisa të vijë edhe të fillojë vaksinimi masiv i gjithë njerëzve. Duhet theksuar se vetëm pak shtete kanë filluar vaksinimin dhe në shumicën e tyre vaksinimi që po bëhet është vetëm i grupeve të cilat janë drejt për drejt të rrezikuara nga COVID-19, por jo vaksinim masiv. Për këtë arsye, përveç shtet rrethimeve të marra dhe masave të marra nga qeveritë, ajo që kërkohet nga të gjithë është që të respektohen masat, distancimi fizik, të evitohen sa më shumë takime dhe për më tepër të ruhet higjiena për të vënë nën kontroll përhapjen e mëtejshme të COVID-19. Duhet theksuar se përveç variantit të cili ekziston prej muajsh në Europë, ekziston tani më varianti i ri britanik, ai i Afrikës së Jugut dhe i së fundmi edhe ai brazilian, duke e bërë deri diku edhe më të vështirë identifikimin dhe më pas edhe kontrollimin e tyre. Ndërkohë, Suada, më lejo të ndalemi pak edhe tek çështjet e tjera, tek rasti i Hagës, ku është refuzuar kërkesa për lirim me kusht për Thaçin, Krasniqin, Selimin. Po, pritesh dhe çfarë ka pra specifike? Po, Aida, është bërë publike dhe sot një njoftimi për refuzimin e kërkesës për lirimin me kusht ish presidentit Hashim Thaçi, ish kryeparlamentarit Jakup Krasniqi dhe deputetit të vetëvendosjes Recep Selimi. Këta janë të tre persona cilve u është refuzuar kërkesa për lirim me kusht, për si vetë prokuror gjukaci i qeshjes, Nikolas Gullo, e ka parë si jo të besueshëm, le themi, ose nuk ka parë argumentet të nevojshme për të lejuar ndjekjen e qeshjes nga ata nga shtëpitë e tyre në Kosovë. Këta nuk është rasti i parë, le themi, që gjukata speciale ka refuzuar kërkesën për lirim me kusht, pasi më përpara ishte refuzuar edhe kërkesa për lirimin me kusht të ish kreut të Partisë Demokratike të Kosovës, Kadri Veseli. Të katër ish kreut të UÇK-s aktualisht gjenden në paraburgim në Hagë, të akuzuar për krime lufte dhe krime kundër njerëzimit,
pas në vit në muajt e fundit le të themi të luftës ose të konfliktit në Kosovë dhe vitet e para të pas luftës. Ndërkohë ka edhe një diskutim tjetër i cili ka të bëjë me vetvendosjen, sepse përveç këtyre tremrave dhe asaj se çfarë ndodhi në Hagë dhe që domosdoshmërisht lidhen fakte me zhvillimet politike, atje ka edhe zgjedhje. Çfarë po ndodh? Po, në fakt Aida, pas vendimit të fundit të panelit zgjedhor për ankesa dhe parashtesa, në të cilin theksohej se Albin Kurti dhe 46 kandidat të tjerë të partive tjera nuk do t'jenë në gjendje të marrin pjesë në zgjedhjet e 14 shkurtit për faktin se tre vitet e fundit ka pasur një dënim të formës së prerë ndaj tyre. Ditën e djeshme, paneli zgjedhor ka deklaruar që mbështet totalisht vendimin e KQZ-s, kështu që Albin Kurti, së bashku edhe me katër kandidat të tjerë të vetëvendosjes, nuk do të jetë në gjendje të jetë pjesë e këtyre zgjedhjeve. Pikërisht për këtë arsye, vetëvendosjes së bashku me AK-n, e cila edhe ajo ka probleme të ngjashme me disa kandidat të saj, janë drejtuar edhe gjykatës supreme të vendit për të ankimuar vendimin e panelit zgjedhor. Brenda 72 orës, gjykata e supreme e Kosovës do t'ia vendimin nëse ankimimi i vetëvendosjes dhe lejimi i kandidimit të Albin Kurtit dhe personave të tjerë është i ligjshëm apo jo. Dhe në këtë, bas të këti vendimi, le themi, pas 72 orësh, ne do të shohim nëse Albin Kurti do të mund të jetë pjesëtar e zgjedhjeve të 14 shkurtit, apo thjesht do ta shoh garen deri diku nga jashtë. Ta sole në vëmendje në mënyrë të përmbledhur, në fakt, suada të rej punë të mbarë. Faleminderit, Alta.